Përshëndetje nderuari rektori Kolegjit Universit Zotëri Mustafa Avolli, përshëndetje të nderuar profesor, asistent, mentor, demonstrator të kolegjit tonë, përshëndetje të nderuar ish student, tani student dhe të gjithë të pranishëm, përshëndetje i nderuari musafir special, profesor Blerem Jusufi, përshëndetje të gjithë të pranishmit. Mirë se veni në ditët e dyrëve të hapura, se Kolegji Universit është institucion më efikas dhe më efektiv duke përdorur metoda inovative në përgatitjen e kuadrave si brenda vendit ashtu edhe jashtë vendit dhe tani më po fuqizohen të fuqeshëm edhe me partneritetet nga vendet të ndryshme të Evropës. Synimi ynë është që çdo student që studion në kolegjin tonë, jo vetëm të jepet një copë letër, po secili student që studion në kolegjin tonë do të jetë të nesërmë në gjendje të përgatitet për përgjegjësinë dhe efikasitetin me qëllim ndryshimin në kualitetin e ofrimeve shëndetësore tek pacienti. Tashmë, nga një analizë që kemi bërë nga Kolegji Universit, studentët tanë, ish studentët tanë dhe tani student janë prerës të parë të lista që po dominojnë në pranimet e tyre jashtë vendit, janë prerës të parë që po pranohen në punë si kujdesin primar, sekundar dhe terciar. Synimi jonë është që çdo studenti pranë kolegjit tonë ta përgatiton si për tregun brenda, ashtu edhe për tregun jashtë vendit. Dhe tani më e falenderojmë me realizimin e partneritetit që sot e kemi të pranishëm, profesor Blerem Jakupi, që vjen nga Instituti Medicinal Blauweis nga Bajeni, që e falenderojmë për partneritetin e arritur ndërmjet Kolegjit Universit dhe Institucionit Medicinal Blauweis. Arsyeja e këtij takimi, e kësaj ligjërate, e këtyre demonstrimeve konkrete, një autobiografi e shkurt e profes Blerem, duhet t'i ndëgjoj secili student që pretendon të depërtoj në tregun evropian. Andaj, me kënaqësi, e ftoj dhe jap fjalën profesorit Blerem Jakupi. Mirë se na vini. Unë i kisha disa dilema para se me fillu prezentimin e sotit, se si m'ja fillu, momenti ma e vështirë është si m'ja fillu. Edhe për shumë arsye. Kjo arsye kryesore është si me prezentu vetën, mi po dhe institutin të cilit jo shumë e njihni, mi po kam vendosur instinktivisht qysh nuk e dija konkret një ora do, sepse kisha panik, po vjen rimia, po vjen reprezentacioni i Kosovës, mi po premi institutit reprezentativ. Nuk o marrë më po lajka institutit, sepse njoftë tregun në Kosovë shumë, si këtë dhe tregun Gjerman, mi po kam vendosur me po një vërtyr të vogël para se me fillu prezentimin zyrtar, me i thonë dy fjalë falenderuse nga Institutit Universit, duke i pa krahasime e pranoj, duke i pa krahasime të gjitha institutet të cilët punojnë dhe veprojnë në Kosovë, është i vetmi institut i cili me një fjalë, drejtori u udhëheqës i institutit, kur jemi njoftu, fillimisht edhe i kemi prezentu për dhe kretë mja, ka thonë Blerem, i ki durt e lira me veprojnë. Na Gjevani kemi qef nuk të shqefri ashtë. Edhe nuk më përzish, nuk po të thomë falinderit, po me veprat e mija edhe të ekipit tonë, do të thomë falinderit. Unë shumë falenderoj drejtorit, shumë zyrtarisht, për këtë fjalë, e cila më ka obligu edhe njerë ma shumë të zakonisht. Mi po përshuzoj rastin edhe tash se tash që po 5 ditë pune këto, duke punu projekte me Edvanën, marrë me olegën e institutit, falenderit prezentin të mirë, mi po dhe duke vizitu me komplet stafin, muë, pas për të dyshës që përrej,
këtë veprimtari, për herë parë mu me thamë të rishë, në bëj lajka, ka pranu një institut për një unë e vetëm as 24 orë si për familjen time. Që që i faleminderit në nërë edhe stafit të rishë. Ju përshim një brava mi jam dy emra të mlaj, të cilët nuk jenë të rastësishëm, për kolegjin universi ju më tregoni mu, unë e kom informatat të mjaftueshme, nuk kom nevoj shumë e folë, por përshtypjet e para janë më shumë se ekselente, se për këtë firmës time, është një firmë cila i ka tash për momentin 7 spitale të vogla. Ma vonë do t'ju shpjegoj se çka do të thonë spitali i vogël në Gjermani, quhen VG, von Gemeinschaft, do të thonë banim i përbashkët i pacientave intenziv. Okej? A kam dëgjuar dikush në fjalën VG? A është diçka e njoftër për juve si shkërtesë? Po. Intimisht, kom thonë inshallah po në shumë njerëz, për me dëgju publiku, mi po këto peshof edhe informatat i mora, se kryesisht kemi të bëjmë me kolegë tanë që si kanë ardhur sot si prezent këtu. Ky numër mu po më pëlqen jashtëzakonisht, sepse mundim me u koncentru për mi marrë disa informatat pak më detale lidhje me veprimtarinë tonë këtu. Se përket universit e ka pasur programi, po programi im edhe ideja e jone përbashkët është që filloj me punu në tregun e jashtëm. Do më thonë klasifikë e personelit të kvalifikuar në Gjermani. Me dalim për të gjithë tjerëve, do më thonë, nuk po përmendëm emra, qëllimi jonë është sepse në ndërmjetësim, ose po, koordinim, ose po, mirë po universit me dalim për të gjithë tjerëve për herë parë do t'jetë pionir në tregun e Kosovës, ato ja fjalën unë, edhe udhëhecit e stafit të universit, ku ne do të ju ndihmojmë të gjithë juve kush është interesuar me punu botën e jashtme, me ardh, mirë po, me një kusht. Çka jo mërmenja kolegë të dashur cilë është e kusht. Mundeni lirisht me folë, na jemi kolegë, mos u frigoni. Çka do që përgjizeni, mirë keni me pasë, është nuk është na i rastishme. Gjuha? Bravo. Sekundar, është mirë. Ne kemi me kriju kvalitet. Edhe kvaliteti ka më qenë numëri mirë. Ne ku ju përvetohemi se kemi avlar mundësinë për kvalitet, edhe me dalim për tregjeve të tjera në Gjermani natyrisht se bëhet kvaliteti, para se thash pjesa praktike. Unë e di, mesin juve të cilat disa punime i kom pas vlerën, se ju jeni në teori të gjithë çuna angeze dhe kemi. Edhe kjo universitet, me vërtet që kishë mësu juve, e kam edhe feedback-in prej kolegëve gjeneratës time Spitalin e Prishtinës, se përket pjesës praktike në universit, po i dërgon studentat më të mirë. Të se o përkon, po të shmë shumë zërasën për stafin e këtë. Po, si do që tjetë, për të mënyrë pak të vrasht, mos në asnjë më të madhe, nuk më jafton për të që fama të që këtë mësu këtu. Ju nuk kini fajt për legje më pak, sepse programi shkollor është të tjetë. Bizet me stafin e drejtorin ne kemi vendosur ato shpasina të pjesës praktike, sidomos me imbush, kështu që kur vini në Gjermani, keni të përgatitur më shumë se duhet ekselente. Ne mendojmë natyrisht për interesin e jashtëm, sepse ne do ta bëjmë të funksionë Gjermane markën Zeichen, domethënë emri i elitës për infermieri do të fillon këtu. A kemi të qartë? Unë që tonë thonë, unë të ndohë sa do këmin, kanqëm, ju përcaj pjesës praktike, stafi ka vendosë me qenë ekstrem rigoros, vetëm për një arsye, për të mirën e juve. Edhe kemi punu të gjithë bashkërisht. Okej. To dy firma, si emra për njëfni, tjetër në të. Shtëpia pleqve Altenheim. Me qëllime kom qëllë sigur për fillim i institute prezentive në Gjermane, edhe disë shumisa juve në qitë momentin i të thonë, unë e zdu me shku në Altenheim. Apo, unë e zdu me punu në shpiti më leqme. Apo, pranajnë e qysa e falet për të pranajnë. Qëllimi jo nuk është në shku në Altenheim. Mi për qëllimi jo është nëse është koncept të universit i tjilë, qëllimi jo është me ju të regur në mënyrë të sinqerë dhe transparente cilat mundësi të punësimit janë në Gjermani. A kemi të gjatë kolegë të dashë. Dhe më thonë, përveç tjerave është mundësia punësimit në Altenheim. Se përket Altenheimit, pak e shkurtime, unë i preferoj grupin e kolegëve tanë të cilët janë pak të më të mëshua, nuk kanë interes për me arrit karrierë në Gjermani, në infermieri. Ma vonë edhe se që ka të me thonë karriera.
Sepse ajo është një grup i cili është faktikisht nga nana apo baba, të cilët e kanë infermeri dhe i kanë familje, statusin familjar 2-3 fëmijë për me kriju karrierë në Gjermani duhet shumë me u angazhu, jo vetë që duhet një bërë jashtë punës për me mësu, për me bo master, për me bo bachelor, që ka krejt ato pëllquni, është faktikisht alternativa ko pak problem. E preferoj si institut për ata fillestar, të cilët kanë pak një herim që në Gjermani, edhe për ata të cilët janë pak moshës të që kushtimisht ma të pjeku sigur one. Okej? Mirë po ta dini, si nocion, eksiston edhe kjo mundësi ku universi do të punon edhe me këtë detrim, si kur landë, me ruani jemi ma vesh, geriatria do t'jim pak ma në fedësi. Okej. Tjetra? Qendra spitalore quhet Krankenhaus. Ku e kemi atë mjeshtën e IT-s Fatinin këtu, kur e pa këtë fotografi, tha, a jetë ti që kë në salë të operacionit? Unë i thashtë që unë shme më thonë ashtu kërë pas ka parë unë matë mansunë. Okej, kolek të dashur. Të e salë të operacionit, të cilët unë e kam punu personalisht 17 vite me një të tjilë, në qendra universitare në Grosshalle, për bëshim nga 93-ta punojnë në Gjermani, dhe me Meksim jenë nga viti 1982, ku shumisa për ju sigurisht ende nuk kanë lindë. A është ashtu? Okej. Një salë dhe operacionit në Gjermani të këtë kështu, dhe një Krankenhaus normale e cila ka statusin spitali, dhomat janë përgjësi 2 krevace, dhe për pasimat të cilit janë krevat, është një krevace dhe pate për jo me fotografia me një efektin internet mu do kësa ma bukur, mi po me të vërtet do kështu si përshim. është një risi në mjekësi edhe ju lutem të koncentroni ekstrem. Ju koncentroni gjithmonë, po si të mos tash, është një fjallë e reje për juve në mjekësi, për shumicën, të është atë kush e kanë dëgju, mi po quhet një me një për kujtese intensive 24 orëshe. Në Gjermani, në tregun e ri të Gjermanisë, pacientat të cilët janë të parapa me diagnoza të cilën e kanë prognozën deri në fund të jetës nuk ka përmirësime, tek ju quhet pacientat të cilët janë në komë dhe me aparat për frymarrje artificiale, që shëton në dorë Zotit, thut me plotën fjalës, që ka kismetin, disa jetojnë 7 vjetë, 12 vite, ata me diagnozë që e kanë COPD, jetojnë sikur ne të gjithë, mi po me një diagnozë e cila është e pandryshueshme, nuk ka përmirësime, shteti Gjermania o ka mundësu me e ba përkujtesjen infermerike intensive në shtëpi. Në shtëpi, ju përshep një fotografin në anën e djatë, kjo është një dhomë e një pacientit në shtëpinë e tij private, nuk është spital, edhe është rregulluar me origjinal sikur me qenë spital. Edhe kjo kolegja këtu, të cilën e njohën rastësisht, pacienti i mjekësisë intensive mbrapa vit duket më ashtu. Disa që kanë për juve interese, keni me pas mundësi nëpërmjet universit direkt, otherwise indirekt, me produkte të Itali. A keni pa dikush për juve në këtë stil të mjekësisë? A keni ndëgju një herë? Dhe më thonë, quhet të në Kosovë shumë të dhomë në shtëpi. Dhomë e mjekësisë intensive në shtëpi. A kemi të kartë? 24 orëshe, kurse ndrimet janë 12 orëshe, të gjitha shërbimet medicinale që këmë kretë normal, mi për tek shtëpia pacientit para gjivit familjar. A kemi të kartë? Gjunë Gjermane quhet 1-1 Versorgung, mjekësi intensive. Tjetërit, lutem? Partner kooperacioni me universin është firma ime, unë e kom partner Gjermane, i kemi të punësuar 174 vetë, edhe në kodët asaj, nuk e di që ka për e mendje, a kom hala nevoj për punëtore një. Në shqiptarë thojmë, kur i kom 3 fëmijë, kom vene dhe për 4 fëmijë me hangër bukë. A kemi të katë? Për 3 për atyne të cilët kanë punu në firmën time, sot i kom marrë me qëllim prezent, por më të me du dikush që këta popojnë të marketing, është Leoni, Almire dhe Ndritit, të cilët jam shumë krenar, dhe ka fundi programit. Ka fundi programit të sotëm, prezentimit, ata do t'ju tregojnë ju për detalet edhe unë e di ata që janë të interesuar me punën jashtë. Partnerët matë konkrete dhe me përvojat e vetanake,
mundin I lirisht me I pyet çka bëgoni, sepse me vërtet jo që I kanë provu, mi po edhe I kanë kalu të gjitha ato përvojat edhe në punën e mjekësisë intenzive dhe në mjekësinë për pacientat të retarduar. Në kuadër të saj, unë e punon në këtë qëllim, këta 3 djemë janë rezultati punës time intensive me këta, që 2 vite e gjysë jemi duke u përcjell, duke punu intensivisht, sepse në masën e studentave që kemi pas, këta janë jo rasisht të zgjedhur, sepse I konë zgjedhur nëse të talentuar lidhje edhe në shumë ambicios lidhje me tregun gjerman ku janë klasifiku, edhe në kuadër të saj këta ne të tregojnë mandej në fund se çfarë përvojë është ka marrë, si kanë kalu, kështu që ju rinia që jeni të interesuar në jetat hapa në shkollë, unë e preferoj meset atë, mas mirë në fund kur të kryet ky parti, disa kanë me ta. Konsultoni, kanë ideja të mira, kanë përvoja të mira, kështu që për mos me tepru unë kishe universi dhe nga vajzë, e keni shembull konkret, shfrytëzoni. Para se më shkon në faqen tjetër, të gjitha këto emra që I pat aty janë faktikisht emra të shtëpia spitaleve të mia. Mirë po, tash për marrë një testim me qëllim, se këtu po dominojnë rinia, ju lutem në ta ngrit dorën kush është interesuar me shkollën Gjermani. Mos të vjen marrë. Ma natë pak në shqiptarin në vendosin dorën natë. Zojmë se jo? Po. Okay. Edhe bëhë. Atër që E do? Sa e vlerësova tash, 80% kësaj masës. Drejtor, a ka nevojë ma shumë e folë, jo? Fadel? He? A ti zvoglojnë pak aty? Po thonë qysh tash me qëllim. Është një numër shumë I madh, shumë serioz, edhe kolegë të dashur dhe kolegë të dashur për shembull vetë kemi shumë punë. Gjermani kohën I mbështetë më mirë pa besoj që kemi një problem. Edhe kemi më marrë që kush do më marrë. Kjo fotografi, tjetër të lutem, shëqani, këtu nuk janë andra, kjo është një prej spitaleve të mia. I ka 6 pacientë intenziv, quhet VG. Kolegë të dashur, nuk po e them vetëm demagogji, që ky institut ju pret juve. Kam nevojë për juve. Që ky është ambienti ku keni me punu. Shtëpi private, secili pacient ka apartamanin e vet, edhe dashtës, që ky është ai ambienti I cili është ekstrem I këndshëm, edhe çka po mendon ti Albert, a ka stres këto ajo? Shumë pak. E tregon më vonë. Orari punës është 12 orë, edhe qelësi I personalit shumë gjermane është, për 6 pacienta duhen 3 infermierë. Dhe më thonë gjatë ditës, 1 infermier I ka 2 pacienta. Edhe në mëngjes në hypergë, në dorëzim të detyrës, konsultoni me zveti kur se nuk e nërë. Drejtori dhe stafi nuk ka lutë, me që janë komplet I hapër, dhe më thonë po him detali, po ju duhen me ditë që a I bretë. Orari punës nga 7 deri në ora 19 dhe nga ora 19 deri në ora 7. Ma vonë ju tregon Leoni për detajet e orarit të punës, mi po kjo është sistemi I 24 orëshit. Në ndrimin e natës janë 2 kolegë, sepse pacienti se kërës qësës hiqës pacientit nuk ka nevojë si për gjatë ditës, me u bo punët e infermerisë, që 2 vetë punën e ndrimin e natës, dhe më thonë nga 19 deri në ora 7 në mëngjesit. Kur jam për pacientin ndrimit natës, I shifni ma vonë, një po ka diskutime sot, asa lidhe në tregën gjerman, është në dëmatorium shumë, një po në qëtë rast kolegë, një gjabë e thonë, këtë vend punës, të gjitha objektet e mia, fjala dhe një shtres është se ekziston. I kryni pacienta që shtoni, kur doni, a është në shtëpinë e vetë, a I vendos kur një bëmë në qesë, a I vendos kur një bëmë hygienën trupore, dhe kur thamë programin ditor, e vendos pacienti, edhe jeni faktikisht se në shtëpinë e juve, po në vend punës. Tjetër në lutem? Objekti tjetër e cili zitët në München, nuk është vetë marketing, do këtë kështu,
Në rating të vitit 2018 e kemi marrë vendin e parë në këtë objekt për ka optimalitete dhe kushtet e jetesës të pacientit. Këta dy tarzanat këto, Almire dhe Leoni kanë punu aty dhe pacientat të kufizuar, me mundësi të kufizuar. Kjo do kështu, një dhomë tipike, kjo është dhomë e pacientit që ka përshëllim, kurse kjo është objekti obori saj dhe këto objektet majtas, djastas, janë faktikisht kërën pacientat të vendosën. Këtu i kanë pas, jo 2 i keni pas 15 pacienta me roshu, edhe 4 me 3 me intensiv. Okay? Tjetër fillim? Vendi tjetër që të mos banë, jo ta shpëllore me pyjtë që kë ja po të mbesh me nartin anëzënani, i ka po të bukna, në po të s'ka përshëtme është tjetër institut, është tjetër AVG, e kemi marrë prej një kapitalistit madhë, sigur që me ka qu komplet shtëpin, edhe këto i kemi kapacitetin për 6 pacienta gjithashtu, momentalisht ka nga 2, sepse është ma e rejnë që 2 mujë o hapë. Tu punon personali, katën e nalë personeli ka nomat e veta, të cilat nuk ndash me ilustru, se këshit me ndu kjo punon që kanë hotele janë punë, po s'u du shumë e punëtu, universitin edhe universi o rëtsu, o prajtu plëtsisht me këto kushte, sepse një gjatë stoni me haru, ato me juve s'ka baj, universi ka vendosë edhe me mënyrë të investimit për me jau plëtsu kushtet juve sa më të mira punës, me programu për me pasë në tarmini, faktikisht një perspektiva në Gjermani. Tjetërën? Këto që ka përshifnim është qendra universitare kirurgikale më e madhe në Evropë. Këtu të munar pak me qëllim. është qendra koni kom qenë shefit e partit të otorinolaringologjisë, e thonë me krenari, 7-9 vite kom punu këto, edhe që ka kom zonë mjekësi, sa i përket kirurgjisë dhe mjekësisë intensive, unë i falendore që të instituti, për ndryshe, jo veç qendra kirurgjikale më e madhe në Evropë, po është dhe qendra universitare e fakultetit mjekësisë më e madhe në Gjermani, Ludwig Maximilian Universitet. Hapat e parë maskrimisi infermerisë, kom fillu këtu mi ba, edhe ato që ka e konë se përket profesionalitetet e përbojës, ma shumë të i falendore këtë institutit, dhe këtu kom bo faktikisht dhe karierë sa i përket mjekësisë për aplikime intensive si quhet. Këta 3 tarzanat e kanë vizitu këtë institut, është një qytet në veti, me iniciativë disa bashkëvendasve tonë, dhe përvestira e ka dhe pishinën mena, i ka butiqet, i ka si një qytet i vogël, po para 3 vite më me thonë me krenaria, ato se kom thonë, është edhe kisha e katolikve, kisha e evangelistve, dhe që 3 vite funksionon edhe gjaminë. Kështu që të qëtë që i kanë nevojat edhe traditat e veta, edhe ritualet e veta religiose, mundën me apliku këtë institut, është në bezu e shtasë në rrugën për vizitus shumë. Oke, kemi bo në atë jashtë një peticion jo, për një kërkes, edhe jo apliku në 2-3 jave me njëherë. Ako më problemi, nuk është diçka sensacionale, po është një romë, si për të gjithë tjertë. Klinika Gëshaden i ka 1600 shtretër. Mundën i me marrë me menë me qënë ka njëri kemi punu, tash po thonë zyrtarisht, në momentin, zëtë një drejtar dhe ju të tjerë, këtë fillon gjeronatat e para, po s'pak, grupet e para që është e kemi bisedu, me arë vetëm në hospitin, për shamë një javë, vetëm i pa institutit, është komplet në gjenë tjetër këtë shifni. Në koordinim me drejtorin, ne kemi vendos me po këtë vjen në rasti, ekskursion një javor, edhe këtë objekt për një përveshtirave keni me pa. Dhe më thoni koordinojme dhe keni me pa jo live, se si punohet dhe jetohet atje. Që kjo është projekt pionier në Kosovë dhe universitet e tjeta i pari cili faktikisht të punon këtë drejtim. Jo veç me ardhë drejten e punë, mi po me o pregatit pak edhe sësikisht, e organizojnë një grup të studentave, mi po qysh në ashtu me që janë pasër i rast, ata studentat të tjenë të zgjedhë. Sekretve ju e si mundin me të marrë. Që se kjo në tjenë motivacion të përkëve qëtë, që kini ambisë s'ka me bërë në ekskursion, në të punojnë, në të rëshme ju e bërë, e janë të zgjedhë, jeni të thiro të zgjedhë, e kush të zgjedhë, vendosë stafi. Ok?
Tjetër të po jim në kapitullin tjetër për me ba jo testim për juve, po më intereson se qka të një patër i tash qka s'ka më. A ka dikush, përve se e treve, se më tërgan, qka është të? Mundin i lirish me folë, edhe njerë po përësërës, nuk ka përgjizet nga kushën, veç jo të shëllushën është. Kush ma thot, qarë do fjale, qka po me ndanim, qka është të? Analizat e para fillun, kolege, qka përta ka shkëtu, qka përta? Treko drejt. Okej, a ki emnin në bjane në kësaj? Mere. Bërtit ma shumë. Okej. A ki e bjane në kësaj? Okej, mere. Djemë ku imi djemë? Në nëri pak më nëjme moshkët edhe në dimë diqka, fërni diqka. Mos të ka vjetë të vjetë, në vjetë të kjetë zakon edhe që ato të ashtë me thonë që ka hajtë. Okej, bravo. Tjetër të lutëm. Në Gjermani heken një fjallën pas tregu. Kjo është tushe. Pacient vjetë këtë tushë. Ta të rete dimë që unë jam fanatik një tushës. Unë nuk e pastroj pacient. Pa marë parasysh çfarë gjendje është, kushtet janë ma shumë se ideale për tushë. Edhe kolegë të dashur, kena me shpjegu dhe ma vonë më dule, prej sotit filloni me mendu principi elementar në Gjermani i punës është, para me ndojni, ajtë pacient që vjen para juve është babi, mami, vëlla, motra. Nëse punoni me këtë princip, kjo është e vetë një mënyrë ku ju keni me përbanë. Këtë profesion ose të huni me dashtë, ose jeni sot. Okej? Kushtet janë. Këto botë tushe një pacient, pa marë parasysh çfarë gjendje është, por sidomos ata që janë të retarduar, apo me politrauma, apo që kanë paralizë totale, për me transferu pacientin këto. Kemi pru me qëllim se s'kudojna këtë në shkuna, që ka dimna. Të që botë me një lift të veçan ka kreveti transferin në këtë mjetë pune, edhe pacienti në kushtë këtë normalit pozitën në banjë, edhe të shiratët e katë o vrimën për kanalizim, edhe është shumë letë. Okej? Aja me mena të kujtë për bëgë këtë punë, që më një? Ju këtë me ndu, universi ka me bëgë me bachelor, me master, ka me bëgë doktor të infermerisë, edhe s'ko me prekë punë me topë. Qysh tash, ko zazëhnimi, qysh tash kjo të rekord? Forgesë, harojnë. Universi kam ju bo fanatik të praktikës. Pa marë parasysh vaj titull keni me mri këto, në mënyrë retroaktive kanë më reflektu pozitiv në karierën e juve, po keni me fillu prej pempersit. Ta kemi t'jarë që është tash. Okej? A punoj unë në hala me pempersa? A një pse në shërë? Pse punoj unë me pempersa? Nëse në shërë ju keni me përjetu mu, kur të vini atje, kismet, religioni zëtë, barabar me juve, kur të amush pacienti pempersi, për me të juve. A kemi t'jarë? Vetëm që shtu mund të me qenë kolegë. Jo me dhona e ti ju kishe rritë në nësë për preke punën me dorë. A kemi t'jarë? Së është kjo përcnim, kjo është një motivacion. Tjetër. Kush e tin që është kjo? Si duket një zërë nga hajnuara, që është kjo? Ku punon ju? Okej, zazar kjo, aspiratori. A ka dikush me djem tjetër? A mund me qenë diçka tjetër? Pajtoni të zëtë. Elvana a kia me në kësaj zërës? U bonën treja. Okej, kjo është aspirator.
Ne kemi pacienta të cilët kanë hyrë trajale, ajo të duku diçka? Kanë hyrë trajale. Okay. Shumica e pacientave tonë janë me kanë hyrë trajale, kanë hyrë trajale nuk është e popularizuar. Po, me ata paciente kemi pas me qenë aparat, çdo ditë minimum 50-60 herë në ditë, sepse kemi pacientë shumë, edhe kanë hyrë trajale, ku e mësojmë teknikën e kemi marrë klip, e veçanë se si bot aspirimi, profesional në sterite, keni një nështru, qka jo me menë, që ma një apo të universi. Këtu. Ska me anë që ma një, këtu kemi një pregatit. E kur të vinë atje, s'kom jo mësu ma kuzhejsh, veç keni me një përbu ku qka qimit. A jam i kjo andër e tash? Tjetra. Përske ti ke një aparat inhalator, e dini të gjithë. Po, të pacientat me tracheostomi preferohet 3-5 minute me inhalu, dhe pas asaj vjen një aparat tjetër që aplikohet, fatkeqësisht do më vesh se këtu nuk po ekzistoj kjo ende, po ajo është si një kapitull tjetër. Kolegë, kush e dim që është kjo? Edhe një, nuk ko marrë me testu, se të kështë nga potim shumë, mi po ko marrë me një tu koreshtjen e juve se që ka ku prepë në gjithë. Po në? Puls oximeter. Leje ma mira jo në të folë. Aparatin e? Afer jemi. Të gjithë ne e dim se e kemi, erda. Është vetëm një kësitës. Okej? Po për çka? Edhe terapia aplikohet. Edhe. Me një fjallë shkurt, monitor, i vlerave vitale. Apo të që atëm me thamë? Zoj? A e qëjtorë një kështë? Po na? Për vlera vitale. Ku shkoj ajo? Kolegja, mas afer ke qenë. Kjo është pumpa për ushqim artificial. Drejt e në lilënu. Jo në trahim, a përshimi sa është e vogël, që që një shëplatë në time, këta 3 tarzana time për në. Ku e keni mësu, Prishtinë, në Gjermani. Okej? Prishtinë, Gjermani. A jeni të e kuptu qëllimin tonë, universit? Këtu keni mësu. Edhe një ditë, kur komo një vullnet, ma marë shëfju, është një gjepë, e marrë në planë, edhe kemë arme më shtru të gjepë këtu. Edhe e nonën ka thonë, s'ka me që të një nonë ramje të një sasë mësë. A një disponu? Qëka jo me menja për sa në zotë kjo aparat? Sa duhet një ditë 2-3? Duke një të inteligencën shqiptare, 20 minuta për e një ore gjusë. Kolegë të dashur, tash pason një pauzë. Para se në shku pauzë, pjesën e 2 të ligeratave, dhe së që së të rohë në të një, porosia ime është me qëllim provokova, një pozitive. A e peshifni vetën ku jeni? Universi këtë barjerë ka me jetë.
që ky institut tash një vjetë, kur t'i qesi do pyetje, kini ushty mes veti kush më përgjithë. Ose si themi vetit univers, apo vladës. Faleminderit për vëmendje, mas 15 minuta. Në bisedë me stafin e institutit, kur e kemi organizu këtë të vend, do më thanë stafi për organizim, kemi bisedu sa me e parë këtë ligjerat. Tanë ditën, 4 orë, 5 orë, edhe faktikisht prezentimi nuk është rastësisht 2 orë, shkaku se ne kemi vendosur me thanë vetëm informata bazike, kështu që mos mendoni se tash pendimi të gjitha institutet edhe sistemin e punës, me kalimin e kohës, mujve dhe viteve, ne do të specializohemi për institutet të veçanta, kush që shkon me punu, inkluzive në kuadër kësaj, kemi në lanë edhe në program, mundësin, jo vetë me vendosë, me thamë, inderuar e universi, mund ka përshkuje shtëpia pleqve. A mundi me informu pak ma shumë për strukturën e punës, mënyrën e punës në shtëpi pleqve. Ne do të specializohemi edhe në drejtim, do më thonë, i gjithë stafi këtu, kemi di pak ma shumë detalisht se si punohet në këtu institute. Që që, mendonin takën do t'jetë një prej projekteve tona, edhe keni me pas e kemi konkretizu, edhe mundin i gjdo kohë me pyjtë, apo me pyjtë terminit kur vinë ekspertat, edhe me po më interesant që janë ka universitare. A kemi t'ka kosht koncepti i kësaj ligjerate, do më thonë, it's your choice. Ju vendos një vetë. Për kundër kësaj, Instituti Universi e ka bërë këtë mundësi, sepse ju nuk mundim me prit na se ju të gjithë me anë të kune me vëmu, ne do në me lanë në njërë transparente, fa dhe në relind, kush kuta me anë mundësin e zgjedhës. O dhe zi është këto, dëshmitari e kam këta, që që edhe ju një këtë dëshmitar, në tarëma më do të shpillonë me një këtë. Për këtë arsye, ka vendos me jo shpiku institutet në detalje. Okej. Qka thamë edhe një herë, qka është kjo? Brapa me? I banë në hapat e parë, a dhe lëvillet, kanë fillu universin e ditë, që që ka e në kjo. Në qënë që vanë e qëtë narën së pumpe, e cila, studentat e dinë, që kanë qenë atjetë, kjo vendosë për shpejtësin e dhanjës së ushqimit, për volumin e dhanjës së ushqimit, këtë mënyrë kompjuterike, alipsa shumë e mobil, edhe ka sistemin e infuzionit, një enciklon në infuzion, edhe në këtë princip punon vendosë të drejte në abdomen. E keni bakë në video klip, me qëllim është të këtë parasitën, po i lidhëm sen. Ok, kolegë, tjetërin. Pumpa ushqimit artificial dhe kafë asist. Do të ndalme të kjo fjala kafë asist. A i thot dikujt kjo fjala të shka. Pumpën e kemi të kjo, kafë asist. E qoj do në pak, shumë për koncept i mashku më përshim të në fundë. Edhe në jemi në të vjeni vatja përshim i qiri, thana që në mëndzoja se mashkët. E di që në vjeni natë me për nuk, s'kem që në mëndzoja. A ka t'i përshqetin që ka është fjalla ka fasist? Së është tragike mos me ditë, asë që po presë, atëre tjetër fotografi korekt. Tjetër. Përkëthim tjetër, është në qënë angleze, ta shpion dihnoj pak, po shkunat e poshtë clear way. Përkëthim po këfalë, për me pastru. Apo? Qka me pastru? Okej. Kush e ka emrin e kësaj zëris? Rrugët e primaris. Shumë Shqipja. Respirator për primar dhe artificiale.
në qatë drejtimi. Shqipja e pat e qëlloj me të parë. Të gjithë pacientët që kanë kaluar traherale, ma shumë se normal zhvillojnë sekretin. A është vërtet? Okay. Kjo është grupi i pacientëve të cilët ma shumë tipologë gjëma, edhe kjo shërbim pas inhalacionit e aspiracionit, kjo punon në mënyrë automatike vetë, i programohet volumi edhe shpejtësia e forcës fizike, edhe në kuadër së për që ata quhet clearway, kyçet në mënyrë drejt për drejt tek pacienti, edhe kjo e kryen punën e vet. Tash ndoshta ju do këtë që sharake, po për me mprovu mu pak si digjerus, unë edhe me doj maqina për me mujtë me kuptu, edhe kjo funksionon si mënyrë. Një herë si maqina, edhe lirisht keshë. Edhe në kërë këmi për e parë kom keshë. Mi për e kom majtë menë, sepse me këtë përshkrim, që ajo është 3 herë pa ndërpremje e thithë sekretin. Ajo e shtynë sekretin poshtë edhe 3 herë. Pacienti i cili sidomos në diagnosë të COPD-s e ka këtë, lirohet nga sekreti minimum 2 orët e ashtë në kushte normale. Okay? Është një sindrom i freedom. A e këtut, clearway. Pra, universi, urime, ju jeni të partë në Kosovë se dini që ka është clearway. S'po një përkush aplauzën? E majtët menë si nocion, jurimia të një kemi himin në Google, bone një ato, se është shumë praktike. Tjetër të lutëm. Këto keni me ditë shumë njësa. Qëka është kjo? Ma në fund, qëka është kjo? Një fjallë për zeshtë. Bravo. A diti? A të kohë ti? Se ju që një plavë shaka me si të një të meqme. E këtë ditë vetëm? Ma në fund. Fadile qëtëm. Rëdhëndit, ma në fund, për reprezentacion të një mashkë. Shkryja dhe që ati janë, në edhe pëse është mashkë të primarë. Okej, pulsoximetër qëtë Gjermanin, qëtë në Amerikë, qëtë në Kinë, mas minimalin në këtë për faktorim, për dorës shumë shpeshtë. Apo, ky lidhët në? Okej, në cilin? Vetëm bishti të regus? Preferohet. A mundët më lidhë dhe ngishtën e këmbës? Ku preferohet ma shumë kama? Ngishtën. Bravo. Qakullimu ma e madhe gjokë. Okej. Qakullimu ma e madhe gjokë, që ka të thonë, është nocion i mësohemi si Gjermani me formë. është vaskularizimi ma i mirë. A është e vërtet? Okej. Tjetra? Puls oksimetrën që më thonë. Tjetra të lutem? Aha. Unë e di se e dini, po për ju vjen marrë me thonë. Kjo është, unë kolegë. Unë? Okej. Tjetër vendim? Për nevoja fiziologike, tha kolegja, që se keni një. Unë? Po me në edhe ti një, ta? A ka mendim tjetër? Unë atë tjetër e toaletës kom qenë pak i poshtër dhe me qëllimi komunalë të për një më shtrujë. Për me mendu jo, është për nevoja fiziologike. Mi po toaletë pas të nuk përdojnë vetëm për nevoja fiziologike në një sintonizm. Mi po, përdojnë ka në edhe kuskimjet e tjera. Qka? A e thuni jo, ka Prishtina se na kiloni ndryshe plasën dërlat e synit. A dhe në to krustët e po, ka në jam praktike. Okej, edhe për. Toalet papiri harrojeni, kjo është, kolegë qëte? Tjetërën? Okej.
Bonën sinqer, pa në qime, ju studentët, a keni vane herë? Shë dhe qka? Në përsa unë, frizerit, shumë gjashme. Ata e kam vjetë për njëre ideje, na që jemi në miksi, generale, vonën, se këto. Frizerit, për njëre kam vjetë, okej? Edhe një herë këthehe fotografi të lutën, ti kemë dhe gjonë në kjo. A të shërë një kitë pjesën e poshme këto. Këto është qafa. Kjo është pjesa ku del uji, edhe aty vendosët. Paramenoj një pacient i cili është lëndum, fatkeqësi traumë komunikacioni, e bojmë higjienën trupore shumë optimale, nëse na vjen në Gjermani, jo beqela, pempersin. Okej? Paramenoj një, është babi jem, mami jem. Edhe ai pacient me mujtë të tërë nuk ja të lakë kush flokët. Ajo është në Gjermani no ko, minimum 2 herë njaftë duhet me la edhe flokët. Kushtet qenë. A peshe një qenë kushtet? Pacienti vozitet me atë karrozën e madhe, edhe vetëm flokët mund është mja la, nëse do një qak edhe në krevet. A kemi të ka? është zgjidhje ideale, nuk ka stres, edhe për juve është kinderspiel quhet në gjermanisht, lojna familjesh. Tjetër koleg? Tash jemi te kulminacioni e Fadel Elvana në rrjetë menzi fo fresko të atim këtë avarat këtu. Menzi fo fresko. Kush e të që është? Kjo është kulminacioni me eksiston që ka me aplikoni vetë. Kulminacion. Okej? Që kjo është kulmi, edhe s'ka ma në. Qëka është të? Kolege? E ka gej? Edhe ti për në e ka gej? Që ku thu? Ure po me në gjejë si thonë? Punën e zemrës gjithashtë të repërcirë. Gjithashtë. Tensioni, e ka gej, monitorim. Kerejt mirë e kemi. Tjetër? Monitorim. Shenja vitale. Krejt mirë e kemi. Kolegë, shisheni mirë. E pas ka një emën Vivo. Cili numër është e Vivo? 50. Aha, ku pe të ndikë? A ki punua? Okej. Edhe se, kur që së më këtë thonë, asë ma dim deri tasë. Vivo 50. Sikur në industrinë e automobilizmit Ferrari, kjo është për tjetër. A e dini sallat operacionit në Prishtinë, edhe në Gjevani, me ati respirator të lajkë, 1 metër e 80 me... Kjo është atë, sikur një laptop. Okej? Respiratori, dhe me thonë, aparati për krymën artificiale, është një kompjuter i cili bravo univerzit, vlerat vitale, pulsoximetër, kapacitetin e zemrës, mirë po, ky është për kapacitetin e mushkërive, sidomos i dedikuar. Nuk e kom emrin unë e plerim, edhe nuk e kom emrin unë vezi universi, nëse ne juve nuk ju mësoj me këtë aparat. Edhe da për javën fjallën e derit, ju keni me punu me këtë aparat. Kër qëkoni në Gjermani, keni me qenë gjenerata e pare, e ashtu e që orët gjuhë francesë, krem de la krem. Kremi i kremit që keni me punu me këtë maqinë. Tash, rrjedh pyetja logjikshme. Sa ju duhet me përvecu këtë maqinë? Qëka jam në meni? Me 3 studentat e mi, kam me demonstru të ardhmen, se unë në shtas kam shumë kohë të gjithë një përshim, 3 ditë razit punë intenzive, Elvana. Të gjithë ju keni më aftësu me punu me këtë aparat. Është i komplikushëm, duhet paradjeni për këtë aparatur, duhet me ditë pneumologi,
mirë, ne kemi bave që e kemi integru në vigilat, do të flasëm për këtë jenë shumë, edhe kur të përveconi këtë aparat, unë më ju thonë lirë, lirësht të qëtë jure, ju a dhe pestë. Për mjësine Kosovës, ato universitet të këtë. Se kush e din këtë aparat, edhe na kemi mësu, atër keni të gjitha këtë qëtë ku. Që kemi thonë? Në Amerika, në Afrika, në Gjermani. Okej, Gjermani. Që kjo aparat që ka peshevni, i ri kushton 12.000 euro. Okej? Ky me ndonë barabarve neve. Mi po na duhet mi avan komandë. Edhe për mi avan komandë, sidomos volumi e rezerv i mushkëlis, duhet me di që ka da më thonë ajo, edhe kemi mësu, edhe na kemi avan komandën individuale, si pas pacientit, edhe aparatore të respiratore. A pjo duke në pak si e pareqme, apo... Qka po? Qysh? Bravo. Ti mos folë sot ma shumë. E unë e pjo përgjithë. Ma si unë e komisu që të aparatë, ju keni me mësore ma letë. Se unë e për kompjuterin shumë të taktë. Veç të e du shumë. Okej? Edhe në kritë edhe ta 2 tjetë kam përgërsu kështë që këtë e përgërsu. Tjetër. Fadele dhe relent, ta shpesjeve një kapitull në fund, para se me shku në pjesën e këtyne treve. Qka me ndoni qka është përshiva? Volumi zemrës, mushkëris, pulsi. Edhe interesant, kur i shohin që prosë të shqipa, se nga keme miliona prosë. Mene nga misë, a ke vrejt, pa ke vrejt? Mos kishka... 1.600 dhe 1.900, qka është tjo? Po? Në bankomat. Pa dhe... Juve tjekës kjo pësë se po shqipe që shumë interesant. Këtë aparaturat i dishit si dishit. Kuro përna e kësaj, qko njësëm me njerë kret leku, e ditët me një herë, alo pa preqit pyjtje, a pa për leku, janë njësëm e keshë. Qka do me thonë kjo, 1.600? Po, ero, nuk është qëfë. Ka një moment, po vjen shumë keqë për ju vetret, me në vërtet. Ka momenti publikisht, me të rikun, rrugën e parë të ndë. 1920. E pse asë në nëse pas ka një të rrugën, asë se kanë pasë nostrifikimin e diplomës, kanë punu të unë si praktikanta, njoni 1.900, tjetëri 2.020, ati një pse, se Almirin e të ma shumë kom thonë të tjetë pak në shumë. Jo, Almiri ka punu dhe drejt natës. Okej? Si praktikant. Edhe kjo nuk është, tash po për reklam për filmat time, që të janë rrogat të cilat cilën Gjermani, që të janë rrogat që juve, të cilin dini me ka shumë, universi kam ja mundësu 100%, qysh, në fillim të mujt, me statu me këto tarë. A i një të knaqën, hiq apo shqiptartë, kanë qepë nërë 5.000 apo, nga vjen kjetë. Për e me të treshës të punë në Gjermani, halar se kom vëri 5.000, në është të dhe të një. Shtë më tonë? Jo, kërë. Kolegë të dashër, po himë në kapitullin e fundit, për më së thonë dikush kjo veç nga ka boni me omët, me universi po premtan, jo, shumë konkret, detalet duhin i minit që ka ju kretë.
Kështu fillon starton rroga e parë kur të filloni me kontratë me punën në Gjermani. Sillet mbahet nga instituti i patë dhe vetë, shtëpi pleqve, qendra muzikale, këtë starit natës, vikendike, pagun ekstra. Okej? Apo ma pak, apo ma shumë. Tjetërën, shumë spitale, ne kemi integru në program tonë, kanë banesa dhe vete apartmane për fillim ata, sidomos ata që nuk janë të martun, vinë sole mio, si kur këta, nëse këta i kanë shansat e vetë, që shansat e keni të vogla, ju vajzat e bukra, që jone e ka marrë me veti shansat, që mos me nguzi në këshqeq. Okay? Një posida që të jetë, shumica keni me pas mundësi me banu, spitalet kanë apartmane të veta. Okay? Apartmane dokën, me banjo, kuzhinë të vogël edhe një ambient ku dhoma e ditës. Një pra dyni ka banu këta 8 vet, unë e kom në kuadrë të firmës, dhe 3 zonë në banese firmës. Një po spitalet kanë apartmane të qujnë, të cilat kushtojnë jo ma shumë, deri në 310 euro. Banimin në kuadrë të spitalet. A jemi të kërë? Ata që koordinuar në me të universit me arma tjerë, ne jemi të obligu e marëm obligimin në qëtë institute ku ka dhe banesë. Sepse në filmët timo në mujtë që të marë, naturisht. Okej, anë pëse kemi kontratë kooperacioni, po kooperacioni jo në universit është ju aftësubiku e është qëllimi në mërni. Ju lutem rinja të nëzërdi mobilin. Edhe që një aty tash të koshte jo logari që shtu në gjurë qive, te kalkulatorë. Edhe tash përpunojnë një punë kolektive, edhe për sot e përpunojnë. Aja që qifët të gjithë? 1800 minus 310. Të gjithë një lutem. 1800 minus 310. Sa? Qka jo më mërë, qka jo duhet juve, sa jo duhet juve, fare për me jetu, me hangër me pi, aplut harq, arqim. A janë nisëme me lakmu me një herë. Okej, sa o donë është para zime, një 1490, apo me pojmë 1500, okej? Po mbesim 1500. Me hangër me pisa i duhet? Unë i pjotëm shumë në rështë, di që ka për deklarona, ma lirë se këto. Me hangër me pinë Gjermani, e keni arqin, ma lirë se këto. Po të shkoni nandi me 100 euro jo vetë për vetë vetë për ta mund me këtë. Po hade po thojnë, ma si ka vajza, apo? Vajza do në pak make-up. Kanë qef. Mi pëtë senet e shtrejta, që ma një në pak ma shtrejtë këto. Edhe hade peshtim një budget prej 400 euro. 1500 minus 400, sa? 1100. E keni rrymën, ujën, banimin, me hangër me pi, 1100 euro. Po të djemë të kemi një problem shumë më serios. Djemë si të vinë, dojnë me pi e BMW me njerë. Edhe hinë kredit, edhe ratën mas minin 1000 euro me paku shpejt me mund me që më kësu me të. Apo? Jam një që lautë. Lautë me BMW, a i puna në ti. Kolekte dashë. Tardhën e mesatare në Gjermani për shifni, shumë reale është, dikun rreth 1000 euro, mujtë, mi umit, është temë të cilën me qëllim për brokoj, të pastë. Kush e të në në? A kemi kjartë? A keni arqime tjera për vetë se rryma po, anesa po, me ngrënë, me pi po, garderoba, kjo është e realitetit. Po,
t'ju del po jo? Dikush të shpjegoj mjekësi. Jo, duhet me ju shpjegu dhe çka ju pret juve atje. Se dikush sigurisht i ka ato ëndrat, unë kam marrë me bachelor, du me pas rrugën 3.000 euro, po më janë shumë keq, arrejnë. Universi tregon drejt. Arrejnë, ajo vjen ma vonë. Marrët për një. A jemi të qartë, sepse ka institute këtu në Kosovë, pa përmen eme, kanë premtu rroga 3-4.000 euro, ato janë gënjeshtë, po thonë shumë brashtë, edhe për shërbim bandes, janë gënjeshtë. Ju një thmit tonë, një studentat tonë, krejt nga kemi thmi, unë s'kisha pas që në arfëllim Gjermani, prektuit, edhe me vendu se ka rrogën 3.000 euro. Veç është një lajmë i keqë. Mas 3-4 vjetë, ka më bo 3.000 euro. Apo ka që të kush si të janë, me një me botë në një. Pse jo? Pse jo? Tjetër të lutem? Tjetërën të lutem? Tash tjetërën? Na metën një mjerë. Aha. Ata që s'dojnë me anë me punu të one, mi po kanal në përmjet universit, unë ja bëjnë. Apo do në 3 herë mujtë me punu të one? Ka 12 orë? Po, jo. Po e di që si mu, se të impose 450 euro i muaj. Neto. Në bankë. Second job. A kemi të kjartë? A keni hala kompjuterën në dorë? 1.400 euro. Tjetërën të lutem? Cilat kushtet të përësuar për të arritur këtë qëllim? Dhe për afrohemi finalës. Para se me qitë fotografinë e fundit, e cila nëse sot shkata që kemi voli keni haru, fotografinë e fundit s'ku të zonin me haru. Sepse nga stafi, kena mi ju suspendu. Komplet kena me suspendu, nëse se marrë me të fundit. Po para se me arë deri të ajo, ta shpju spjegoj që ka ju për të gjahën. Ju mundi me vëri shumë të një rol të arti me 3.000 euro, me second job, edhe refleksioni ka një herë kanë thonë, së të mos gjemante, po unë po me qatë të punu. Kalkulatorin dorë ju lutem edhe shkruni të qashtë diqka pas me dalë të kapitimi fundit. Një muj i ka 720 orë, plus minus. Okej? Një kontratë mesatare në Gjermani në vend normal të punës i ka 180 orë. Do më thonë 720 minus 180 të shkrujnë. Sa po mesit? 540. E nëse të kush do me punu të ajtë sajtë, që kam jo po këtëne? 720 euro i ka orë mujë, me 2 punë juve për mbetë 50% kohës lirë. Që ka bani ju kër e keni kohë në lirë? Fitness, pishin, me lypë shansin, kush nuk ka shans. Apo? Ekziston mundësia tjetër në Gjermani, Time Zeit, quhet 7 ndrime, po optimum është 5 ndrime në mujtë, ka 12 orë, dhe më thonë 5 herë 12 janë. 60. Shkrujni minus 60. Aha, 720? 80. 720 muj, 480 me talë zajtë. Do më thonë 3 punë, edhe tash Gjerman, të rëmija Gjermanës në është, shumë është dhe. Smujme. A shumë për juve me punu? 420 orë lira keni mujtë? Me 3 punë? Apo interesant puna 3 talë zajtë, sa i me një mujtë? 701.000 euro. Ata që dhe me punu. A e patën 1.450? Edhe 700?
me 3 puna, fitimi pastër, kushton me kursy, i ka të korët 2.100 euro mujtë. Mirë se nga vendit e BMW-ja. Okej. A ka pyetje deri tash? Universi më ka lutë, ka insistu të gjitha në të. Jo veç miksi që ka ju pret, sepse unë e po ma me jo shka po në Terezës, po shka po kësaj po do një me Angela një. Apo të kush veç që doni, hajde e të unë e punoni pa pare, super, faleminderit. Unë ju jam me amë në kësë ka përgjë. Edhe universi në marë në kësë ka përgjë. Jo, s'ka pa pare. Veç me pare. Që kjo ju pret juve, shumë kushte do në plëcu, kolegë të dashër, po kushti numër 1 është, kush më në thotë që fjallë. Qka është kushti numër 1? Ka, numër 2, numër 3, numër 4, numër 1. Po se po, na kvalitetin me universitet të diskutojnë. S'ka më që në Gjermani pa kvalitet, e kemi në këtë ditat. Gjuha? A foli një mashko? Fadeshtë. Tjetër këtë. Universi me Blau-Weiß ju pregatit çështja kompetencë. Dhe tjetër a e dini qka është kjo B2? Jo ai kokteli i infuzionit, vitamini B. Në univers s'ka vitamin B. Mos na i qani babin e mamin me intervenu me armë Gjermani, që është ashtë pjë thotë, no go. Universi s'do në ashtu, s'do ashtu veç kvalitet. Po që kjo B2 që është diçka tjetër. Njohja e gjuhës. Uno? Bravo. Niveli i gjuhës. Ta kemi të kjartë, sot nuk e ku pytë stafin hiq, për leje, po për marë vetët leje, të hanën, apo të martën, vendosët, e keni si ofertë nga kjo institut, nuk po bëj marketing, po është diçka shumë reale, për me qenë kjo krejtë e realizushme, ti nuk i e ti, nëse se ti gjuhën Gjermani. Unë është me qenë ma mira, kompetencë për vojë krejtë, pa gjermanisht nothing. Universi e ka një ti, që këqyshme, ditët e ashme dhe të kontrakton 2 apo 3 profesor të gjuhës Gjermane të cilët kanë me punë këtu. E nëse në herë kanë me tu dikush një aplaus, është si kështë. Qka po me të një kësion të në shqiptarë? Ju s'kini me investu. Universi investon në juve, se dhe one i kushtoj diqka universit, mi po pëshirin qëllimet janë shumë etike për mi realizu këto qështje, nuk është kjo marketing, këta kanë vendos me marrë me seriositet këtë qështje, sepse ata një organizu zëmani edhe qka është mas simpatike këtë situatë nga viti parë. Apo vadit, deri të vitet e treta, keni me pas ekspertat e gjuhës Gjermane, të cilët kanë konsultu me neve të mixis, edhe na kemi në vonë kërkesat se qka cilat tjene keni me mësuar ma shumë, po keni me punu ma shumë. Nuk e di sa jam e kja për e tash, mi po one nga ime e përfundova me ka që kisha pasë që të dorim për 5 minuta, 3 studentat e mi do t'i tregojnë përvojat e veta, për me qenë një live edhe me njëherë mas asaj ku ta krymë këtë partë, mundeni me ta me bisedu lidhë me të gjitha pyetjet shqetësime që ka interesant, këta janë në dispozicion për juve sa doni. Deri në kohë për nësë mas dite, s'ka problem. Okay? Atëre faleminderit dhe njëherë. Atëherë edhe njërë mirëse ardhje, unë jam Almiri. Shtë në mos duke shumë i ri, mirë po nga përvoja
këto muajt e fundit, këto vitet e fundit, jam pjekur pak si shumë në këtë drejtim. Para disa vite dhe isha në kështu si ju, duke kërkuar institutin, duke kërkuar zgjidhjen time më të mirë për ta bërë drejtimin tim drejt së armës. Atëherë kam zgjedhur infermierin sepse ishte zgjedhja ime e zemrës, domethënë për ta vazhduar profesionin tim atje. Mirë po, gjitha shkuan në rregull, edhe pas diplomimit aty pata një ngjecje të vogël, pasi nuk mora një përkrahje, të cilën përkrahje tani po ja ofron Kolegji Universi në bashkëpunim me Institutin Gjerman Blauweis dhe me krye me profesor Blerim Jakupi. Me të kryer unë gjitha ato deri tek diploma, mbeta disi se në rrugë, pasi nuk isha një zgjidhje të cilët më duhej të vendosja. Punëdhënësit nuk më jepsin hapësirë, pasi isha një i ri pa përvojë dhe nuk mund të bëja një zgjidhje tjetër. Mirë po, ashtu hiri edhe në rrugën time drejt së armës profesori Blerim Jakupi, i cili në bashkëpunim me Kolegjin Universi më dha ishte një udhërëfis për mua, pasi më hapi rrugët për të aftësuar unë personalisht me dy kolegë të mi të tjerë në Gjermani. Ndonse nuk më dhanë hapësirë këtu në Kosovë, apo në vendin tim, Parlamenani Gjermania hapi dyert për ne të tre për të shfaqur aftësitë tona. Në fillim ne morëm punën praktike atje, 3 muaj praktik, mirë po ishte një befasi për gjithë ata, pasi 3 muaj pas përfundimit të punës praktike nga ne në München të Gjermanisë, edhe i morëm kontratat e punës pasi ishim të përgatitur aq mirë si në mënyrën teorike, si në mënyrën praktike, dhe po bënim punën aq mirë atje në Gjermani, sa që nuk hezituan dhe na dhanë këto kontrata të punës falë Kolegjit Universi dhe Kolegjit Institutit Gjerman Blauweis me profesor Blerim Jakupi. Po du pak më sqaruar përvojës sime atje, ku deshtëm apo s'deshtëm, kujdesi shëndetësor, infermieria ka një dallim shumë të madh nga Kosova në Gjermani. Faktikisht në Gjermani, të gjithë kur keni biseduar, ka mundur dikush t'ju thojë se në Gjermani ju nuk shkoni për të dhënë injeksione apo infuzione, por do të shkoni kryesisht me pastru pacientat apo ku e di. Këtë po ja them shumë haptas, pasi në Gjermani sistemi është i atill ku pa një kujdes të mirë dhe të mirëfillt higienik dhe gjendja dhe përmirësimi i pacientit nuk mund të shkojë në mënyrën e duhur. Këtu kisha diçka për ta sqaruar, pasi kur shkon një i ri i diplomuar në Kosovë kryesisht për të punuar në spitalet në Gjermani, nuk është i aftësuar në atë mënyrë që direkt mund të punoj, por duhet disa javë apo ndoshta ndonjë muaj të aftësohet për ta kryer punën atje. Dhe pse ndodh kjo? Sipas mendimit tim dhe e kemi pasë që ndodh pasi institutet apo kolegjet këtu në Kosovë nuk i aftësojnë studentët e infermierisë apo edhe lamive tjera shëndetësore në atë mënyrë që ata të jenë të gatshëm të punojnë në Gjermani apo kudo qoftë në Europë. Por në bashkëpunim Instituti Blauweis, në bashkëpunim me Kolegjin Universi, ku këtë ditë po e bën plan programin e tyre për vitin e ardhshëm shkollor këtu, ka përfshirë në planin e saj këto pika konkrete, këto masa, të cilët pas diplomimit ju studentë arshëm apo edhe të tanishëm do të jeni në gjendje që nga dita e parë që do të shkoni në një vend evropian për të punuar, do të jeni në gjendje me aftësitë tuaja, të cilët i keni përfituar këtu në Kolegjin Universi, si të them të shtyheni edhe me kolegët tuaj të tjerë atje në spitalet në Gjermani. Unë publikisht duhet të them edhe një herë faleminderit për
Faleminderit Kolegjit Universi dhe Blau Vajz me profesor Belerimin për udhën që na ka hapur dhe është dashur edhe ne atje të punojmë pak si fort për ta marrë besimin e dur, që të shpërbleheshim me kontrata të punës mirë afatgjate. Instituti Gjerman Blau Vajz në Gjermani ka kryesisht është ndarë në dy pjesë. Është pjesa e intensiv flege apo kujdesit intensiv dhe akteja behinderte apo si shqip është kujdesi për njerëzit me nevoja të veçanta dhe kujdesi për ta. Unë personalisht kam pasur mundësinë që të punoj në të dyja këto dhe jam i aftësuar aq mirë profesionalisht sa sot mund të konkurrojmë kryesisht edhe me kolegët tonë të tjerë pa marrë parasysh a janë nga Gjermania apo ndonjë vend tjetër. Për ta si është përvoja ime në akteja apo me pacientët me nevoja të veçanta. Në Gjermani, përkundërse në Kosovë ka shumë njerëz me nevoja të veçanta. Po ashtu edhe këtu ka njerëz me nevoja të veçanta, mirë po mungojnë ambientet ku këta njerëz me nevoja të veçanta, mund të trajtohen në mënyrë adekuate. Atje unë po kam punuar, ata kam pasur shumë hapësirë. Ne kryesisht muajin e parë jemi mësuar të punojmë me ata dhe sistemi i punës atje ka qenë në akteja kështu. Zakonisht i kemi pasur dy ndrime, ndrimin e ditës dhe ndrimin e natës, se sera edhe me herët profesori. Pacientët zakonisht zgjohen nga gjumi sipas dëshirës dhe çka ka nevoja ata për ne është që ne t'i ndihmojmë kryesisht në përgatitjen e tyre që ta fillojnë ditën më së miri. Pra, sipas nevojave të tyre të veçanta, fillimisht ndihma jon për ata që të vishen, pastaj deri tek mundësitë e tjera varësisht nga pacienti çka mund të kryej deri tek pastrimi i dhëmbëve, fytyrës apo edhe senet të tjera. Mirë po, diçka fakti që të t'ju habis juve është se të gjithë këta pacientë të cilët kanë qenë me nevoja të veçanta, pas kujdesit tonë të gjithë kanë shkuar për të punuar. Nuk kanë shku me punu normalisht punë të rënda dhe punë fizike, mirë po kryesisht kanë pasur punë me mendjet e tyre, dhe me thonë punë me IT, punë me kompjuter, punë për call center të ndryshme dhe punë të cilët kanë mundur t'i kryejnë me duar apo edhe vetëm duke folur. Pastaj ata kanë qëndruar në punë deri rreth orës 3-4 dhe kur janë kthyer nga puna jonë si kujdes për ata ka qenë shkurt e shqip të themi sipas nevojës së tyre kemi vepruar edhe ne. Është një mirë se plani është i shkruar ashtu për të gjithë që të gjithë punëtorët që punojnë në Gjermani i kanë mundësitë e njëjta, të gjithë i kanë punë të ndame dhe nuk ekziston ndonjë lëshim nga udhëhecit kryesisht ku kanë punuar në Institutin Gjerman Blau Vajz në München. Në këtë rast, pastaj kur do ta bëjmë koktelin, mund të flasim edhe shumë gjëra të tjera, mirë po tani duhet ta ftoj kolegun tim tjetër që të flet pak për punën rreth kujdesit intensiv në Institutin Gjerman Blau Vajz atje në München. Faleminderit. Përshëndetje edhe njerë të nderuar, pra jam e Driti dhe gjatë 3 muajve të fundit kam pasur nderin dhe kënaqësinë të punoj në njërin ndër spitalet e klinikës Blau Vajz atje në Gjermani, mundësi kjo e cila më është ofruar nga Kolegji Universi në bashkëpunim me këtë institucion në Gjermani. Atëherë gjatë këtyre 3 muajve të fundit unë kam pasur rastin të punoj në klinikën intensive dhe intensive ku atje i kemi pasur gjithsej 4 pacienta dhe ti na luar kështu. Sigurisht në këtë klinikë kemi të punojmë në 2 ndrime, gjithashtu nga 2 dator
dhe është më herët se nga shumë kolegë ka pasur shqetësime të shumta për shkak se 12 mundet me qenë një orar shumë i gjatë, por gjatë këtë ndryme në muaj punohet 14 deri në 15 ditë. Që do të thotë se gjysmën e muajit e kemi të lirë dhe gjysmën e muajit punojmë me 12 orë në ditë. Dita jo në klinikën intenzive ka filluar kështu, në ora 7 kemi filluar dhe është bërë pranim dorëzimi i ndrimit, ku kemi marrë informacionin në lidhje me gjendjen e pacientëve, se si kanë kaluar ato gjatë natës, nëse ka pasur ndonjë ndryshim, dhe pastaj së bashku me kolegët e tjerë kemi bërë ndrimin e punëve. Puna primare që në këtë institucion është pra përkujdesja e pacientëve, për shkak se vetë fjala flege nga gjermanisha nuk kupton përkujdesje. Pra puna jonë primare ka qenë pastrimi i trupit, ndrimi fatkeqësisht i pampersave, edhe pse nuk mundet me na pëlqejë shumë, por është puna jonë. Dhe gjithashtu punë tjetër është edhe terapia jonë, edhe një terapisë tek pacientët, mendimin e shumë aparaturave që kemi pas shansën t'i shohim sot, se shpresoj në të ardhmen t'i kemi prezent këtu në Kolegjin Universit. Atëherë pas kësaj kemi filluar edhe me ditën që natyrisht kjo i takon pacientëve, ata zgjedhin se çka me bëhet, natyrisht mendimin tonë. Nëse një pacient ka dëshirë që të delë për shëndetje dhe të ulet në karrocën e tyre, atëherë ne jemi atje për të ndihmuar dhe gjatë ditës jemi në shërbimin e tyre. Pastaj terapia që si jepet me kohë, të caktuar, inhalimi si e përmendëm 3 herë në ditë, si edhe shumë gjëra të tjera. Pastaj gjatë ditës pra jemi gjithmonë në shërbimin e tyre deri në përfundimin e ditës, ku orari përfundon në ora 19. Pastaj vjen edhe ndërimi tjetër dhe atje bëjmë pranim dorëzimin e ndërimit me kolegët e tjerë që vinë në ndërimin e natës, si edhe i tregojmë përgjigjes dhe si kanë kaluar pacientët atë. Atëherë unë nuk desha me zgjatë shumë për shkak se gjitha këto i spjegum, por tani ftoj edhe kolegun tim tjetër i cili do të spjegoj pak më shumë në lidhje me punën dhe punët administrative që duhen për t'i plotësuar në mënyrë që të punojmë në klinikën Blauweis apo në klinika tjera në Gjermani. Përshëndetje kolegë, jo tam kolegë kreve, më mistash. Unë jam Leoni, nuk jam shumë facer si kur profesori Blerim, po mënona dhe të majtë vejta pak. Unë kom punu bashkë me Almirin dhe në Endritin 3 mujtet në Gjermani. Kom punu 2 drejtimet, e kom pas fatin edhe me punu ajnës me pacienta në shtëpinë e tyre për 48 orë rresht. U ka një përvoj shumë mirë. Çdo punë që kemi bënë atje, do të thonë në pjesën e intensivës edhe në pjesën aktea, pra me pacientat të cilët janë me aftësi të kufizuara me roshtër ose me karik, siç po e shënitoj kemi, me bënë demonstrimin pastaj. Ata pacienta që kanë shumë punë, janë kanë të obliguar me punë të tyre, mirë po patjetër u dashur me u dhënë ndihmë nga ne. Pas çdo pune që kemi përgatitur aty për pacientat, ne gjithmonë në Gjermani është rregull alles was wir machen, wir müssen schreiben. Do të thonë duhet me shkruaj atë, me nënshkruaj. Kemi pas për shembull pjesën e zgjimit, sa ora do të mos ju pacienti, ato gjithmonë do të më shkruaj. Sa ora kanë grëmbë, sa ora ka pas me kry nevojat e tij fiziologjike, me dhënë medikamente, përgatitjen e medikamenteve, gjitha këto i kemi përgatitur me pacientin, edhe më besoni u konë si pjesë shoqërore se për shkak një regare edhe me medikamentet e tyre, i të shërë që të s'po ta japë, që të ta japë. Ka qenë një përvoj shumë perfekte. Po ashtu në planin, dhe ishte vjetë shërdo dhe diçka se ka një herë të na mendoj që 12 orë është shumë, unë e vetëm ko një fityne që kom thonë, 12 orë dhe një shumë, me po pjesën e intenzivës, mjekësisë intenzive 12 orë janë orari perfekt. Orari caktohet nga PDL-i, ose Pflegedienstleitung, do më thonë i vjen dikon 168 orë dhe 180 orë në muaj. Kur e vëmë për pjesë tem, atër i vjen dikon 14 dhe 16-17 ditë punë i pas në muaj.
është një punë shumë e mirë, fillon për orës 7, ka njerë për orës 6, në balën për njërimit. Punë fillojnë domethënë diku në ora 8 dhe përfundojnë rreth orës 11, pastaj unë dhe Armini zakonisht kena pas pastrimin e dhomave, ka njerë Armini bësh me legare dhe shë ke kry fakultet që tash po pastron dhomave. Por e mirë Arminës u thonë se nuk kena kopi aty në punëtore që kena punu tiko 8 orë, mi po 8 orë regullisht, që e mësë me ditë a ka kemi kry pëse kur me bo një loj pauze qërë. Demicia intenzive është kjo e mirë se gjithmonë keme pas kohë lirë për dikush që ka qëfë dhe më thëmë i mush baterin me cigare për shambull, se unë se pi po ka një hane. Dhe për shambull me ngrëmbu, me kryp nevoja tjera që dhe ti nevojt gjithmonë ke pas kohë lirë. Student ose kolegë ma mirë se në njëm student edhe pak, kolegë me dashur ju lutna fokusoheni në gjuhë, në B2, si që i profesori Blerem, sepse ajo që ka ju pret në Gjermani në përmjes të Blauweiss edhe në përmjet kolegjit universi, që mu ma në mundësi me përjetu, sot ju, si të mas për vitit arshëm, vitit gjeneratët e para, keni me pas prej fillimin. Si ka gjuha, si ka presa praktike, si nga përvoja tjera në Gjermani. Që ju lutë në fokusoni ma shumë gjuhë edhe duke u falenderu kolegjit universi dhe institutit Blauweiss, keni me pas gjitha mundësit për të ardhme me punu në Gjermani. Falenderit shumë. Pjesa zyrtare u kry, studentat e kanë zgjedhë me qëllim pjesën me marrë një fligje vetë, kush ka pyetje shtesa, këta do t'ju demonstrojnë juve, mundemi të gjithë në shumë e pyjtë, po pjesa u kry edhe mund me ju demonstru juve nëse e interesante kujtë, si bëhet këthimi pacientit majtas, djatras, transferi poshtë, pa e përdohë forëse, këta javë kanë ushtru shumë edhe pjesën praktike mund që shushin, për ato studenca që me të vërtetë kanë asë ambicje me ta, disa metoda që mundta edhe të transferit nga agregati në roshë dhe e kundërta, që ju rinja formoni direkt, ka tretë ju registrojnë 15 minuta, 20 minuta kush sa tonë, mi po shfryzojnë një rast i cili është me vërtetë shumë i rallë për juve, ajo është bezi në internetit. Faleminderit për gjitha, padetu, e vama për sot u kryu. Nëse dikush prej praneshme dënë me e shikun çështje praktike prej kolegëve tanë, përkundër profa Blerem që studentët tanë vitin e parë e mësojnë rreth mobilizimit të pacientit, lëvizja, megjithatë mund ta shohin ndonjë teknikë të re të cilën nuk e kemi demonstruar, edhe pse po them që pjesën e praktikës po besoj që janë shumë mirë. Megjithatë, ju falenderoj për pjesëmarrje dhe pas 30 minutash ekzekutiv ose praktik nga kolegët tanë, të gjithë jeni të ftuar në këtij rasti. Faleminderit. Është një metodë shumë e mirë për parandalimin e tuberkulozit. Kjo metodë e mobilizimit në klinikën tonë në Gjermani e bëjmë çdo 3 orë. Pra lëvizja e pacientit pa lëvizshëm bëhet çdo 3 orë, e cila bën mendimin e shumë jetëve, por mund ta bëjmë edhe pa pjesë të ndryshme pa. Atëherë, pra, të këta pacientë ka metoda të ndryshme të mobilizimit, por sot do t'ju tregojmë metodën e cila bëhet pa ndikimin e mjeteve të ndryshme, metodë kjo e cila nuk ka nevojë për përdorimin e një force shumë të madhe. Pra, kjo metodë të këta pacientë mund të
Me këtë metodë mund të bëjmë mobilizimin apo zhvendosin e një pacienti nga kreveti në karrocën e tyre deri tek një pacient deri në 120 kg, pa përdorimin e një force shumë të madhe. Atëherë, pra si shumë të shumë të pacienti pa lëvizshëm këtë moment. Dhe gjë e parë që duhet të bëhet natyrisht është ndërmarrja e masave higjienike, pra përdorimi i dorezave, maskës dhe përparësisht ajo është primare në klinikat intensive, si dhe primarja është që para se të përkujdesemi për pacientin, duhet të përkujdesemi për veten. Pra do të thotë që duhet të ndërmarrimi të gjitha masa që mos me mundu veten shumë. Atëherë në fillim natyrisht komunikojmë me pacientin dhe i tregojmë të gjitha procedurat që kemi i bërë, si dhe përshtatim lartësinë e shtratit në lartësinë tonë mesatare. Pra në mënyrë që mos të përkulemi shumë dhe mos na shkaktojë dëmtim neve. Atëherë para se të përgatisim pacientin, duhet të përgatisim sparja dhe karrocën. Pastaj bëjmë zhvendosjen e gjermanisht vetkit ansorët të shtratit dhe fillojmë pra me mobilizimin e pacientit. Normalisht një pacient në klinikën intensive me një pacient i palëvizshëm ka shumë jastëke të cilët përdoren për mobilizimin e trupit të tij, pra në mënyrë që të mos shtrihet gjithmonë në pozitën e njëjtë. Atëherë, si fillim, pra e bëjmë tërheqjen e të gjitha jastëqeve dhe të gjitha mjeteve që i kemi në shtrat për të liruar ambientin. Dhe pasi ta kemi bërë shtratin, ta kemi vendosur shtratin në lartësi që neve na përshtatet më shumë, fillojmë me pacientin, i cili këtë moment është i shtrirë në korrez, që është shumë mirë, dhe e kena edhe më të lehtë, por atëherë mënyra më e mirë është për me ngrit një pacient nga shtrati për në karrocë është që së pari duhet lakimi një rëskëmbë varësisht nga ana se cila jemi. Lakimi një rëskëmbë dhe kjo na mëson që neve pacienti në mënyrë shumë të lehtë të kthehet anash dhe ndërmarrë si dhe krahi kur sa janë vendoset në gjoks në mënyrë që mos na peshojë mbrapa dhe të na shkaktojë. Atëherë, në këtë pozitë pacienti është shumë lehtë që të ngrihet nga shtrati, por si fillim bëjmë tërheqjen e këmbëve jashtë shtratit. Si dhe gjithmonë duhet që ta sigurojmë pacientin në mënyrë ta parandalojmë një aksident dhe këmbët e pacientit në fillim i sigurojmë me këmbët e tona, ta i vendosim në mes të këmbëve tona, si dhe pasaj duhet ta ngrisim pacientin në pozitën e ulur apo në pozitën qësë ulur, si dhe vazhdojmë hapim pacientin nga qafa, si dhe gjithmonë sigurohemi që pacienti të jetë i mobilizuar, pra mos ta lëshojmë dorën nga doreza për shkak se ai nuk ka kontroll mbi trupin e tij dhe mund të dëmtojë. Pastaj pasi kemi vendosur karrocën e kemi këtu, e cila është gjithmonë e përgatitur, normale dhe njëra gjithmonë njëra dorë rrin në shpinën e pacientit dhe pjesa tjetër vendoset në mes të pacientit dhe në këtë moment dyja duart janë në shpinën e pacientit, në këtë moment pacienti të rriqet para deri në momentin kur këmbët i prekin në tokë. Këmbët i prekin në tokë në mënyrë që ne mos të tërheqim shumë pesh, po pacienti të shkojë në tokë dhe jo në duart e tokë. Pastaj kemi siguruar karrocën, atëherë është momenti më i rëndësishëm sa procedura, është momenti i transferit të pacientit nga shtrati në karrocën. Atëherë gjithmonë me një shtrëngim, në mënyrë që të parandalojmë çdo aksident, të rreqim pacientin dhe gjithmonë këmbët e pacientit i sigurojmë me këmbët e tona dhe me një lëvizje shumë të lehtë dhe të shpejtë bëhet të transferi pacientin nga shtratin e karrocës dhe shumë pastaj pacientin në karrocën normalisht modifikojmë edhe pozitën e trupit në mënyrë që ai të jetë të ulet sa më rehat dhe kjo që ta bëhet me ndihmën e jastëkeve të ndryshme, kemi vendosur jastëke
në krah apo në gjitha pjesët e trupit të cilat bëjnë kontakt. Është shumë e rëndësishme që gjitha pjesët e trupit të mos kenë kontakt me njëra tjetrën për shkak se siç e dimë, kontakti lëkurë me lëkurë është një nga faktorët e shfaqjes së lëkurës. Dhe kjo pra ishte transporti nga karroca, nga shtrati në karrocën e pacientit që palëvitshëm. Kjo është një punë e cila punë e përditshme atje në klinikën intensive në Blauweiss në Gjermani. Është punë që e kemi praktikuar çdo ditë për 3 muaj rresht dhe kjo ka qenë praktika jote. Tash prej karrocës në shtrat është natyrisht lirimi i gjitha sendeve që kemi në karrocë në mënyrë që ta kemi ambientin e hapur dhe të mos kemi pengesat. Dhe gjithmonë është procedura e njëjtë në këtë rast, shtrati gjithmonë duhet të vendoset në nivel më të ulët se karroca, në mënyrë që mos ta ngrimë shumë pacientin në lartësi, por mos të një transport të lehtë. Në Gjermani, shtratit janë kryesisht me kontrollohen me telekomandë dhe ngritën deri 1 metër e gjysmë, apo sa është kapacitja varet. Gjithmonë është edhe teknika e njëjtë, pra gjithmonë bëhet sigurimi i këmbëve të pacientit, edhe njëjtë si herën tjetër. Gjithmonë duart e tona duhet të vendosen në shpinën e pacientit dhe ai dhe gjithpesha e të duhet bijin bine dhe thjesht me një lëvizje shumë të lehtë që pacienti mundet edhe me ta ndihmuar, po fatkeqësisht atje jo, po supozojmë që shtrati është në nivel të karrocës dhe kjo ka menalizuar një punën shumë më shumë. Dhe procedura është e njëjtë, pra duart në shpinën e pacientit si dhe këmbët e tij mes këmbëve tona në mënyrë që ta sigurojmë atë dhe me një lëvizje shumë të lehtë shoq. Dhe në këtë moment gjithmonë nuk e shumë mirë pacientit, por gjithmonë në shpinën e tij mund të hapë këmbët pacientit, kështu dhe ta bën shtrirjen e tij në shtrat. Është shumë të kujtshme. Dhe pastaj nëse na ndodhet që këmbët e tij janë shumë thjeshtë, mundemi me transferuata në pjesën e sipërme, por primarja që është në këtë moment bëjmë ngritje në shtratit në nivelin që na përshtatet neve, sepse siç thash, gjithmonë duhet të përkujdesemi për veten më parë, pastaj për pacientin. Se nëse nuk kujdesemi për veten, atëherë nuk kemi më pas kujdes edhe për ata. Dhe thjesht tash shtrati ngritet në nivelin që na përshtatet neve dhe me modifikime të lehta bëhet ngritja e pacientit në pjesën e sipërme të shtratit, që është një metodë shumë e lehtë, gjithashtu këtë ka nevojë për përdorimin e një force shumë të madhe dhe këtë mund ta bëjmë shumë vetëm me njërin dorë në qafën e pacientit dhe vendosim pjesën tjetër në poshtë e këmbëve të pacientit, dhe me lëvizje shumë të thjeshta, domethënë me luhatje, bëjmë njëkohësisht luhatje dhe ngritjen e pacientit në pjesën e sipërme të shtratit dhe një lëvizje shumë të thjeshtë kështu. Ngritet pacientin në pjesën e sipërme dhe pastaj bëhet modifikimi i tij me jastë që siç e thash që mos me pas kontakt me puna me lëkurë dhe kaq është pra mobilizimi dhe gjitha kjo është shumë e rëndësishme që të dokumentohet, pra dokumentimi është primare atje, se pa mundet me ndodh aksidente shumë të mëdha dhe atëherë mundemi me u fajsu ne për diçka që nuk kemi bërë. Më thonë çdo aktivitet që bëjmë si dhe një medikamenteve, dhe një ushqimit, dhe një ujit, gjithçka duhet të dokumentohet në mënyrë që të kemi prova, se ne do të ndodhë një fatkeqësi e me qenë të pastër. Dua të sqaroj një sens shumë shkurt. Për shembull kemi normalisht pacientë të peshave të ndryshme. Edhe janë disa raste ku nuk mundemi ne vetë me forcën tonë ta transferojmë nga shtrati në kolicë dhe atëherë kemi liftat efikase të cilët bëhet mirë, po tani këtu nuk mund ta demonstrojmë, po Kolegji Universit ka premtuar që do të sjellë ato lifte këtu. Dhe vetëm bëhet në anë të atyre lifteve ngritet pacienti lart, tërhiqet dhe vëhet direkt në kolicën për nevojat e pacientit. Domethënë një metodë edhe më e thjeshtë, mirë po shumica e kolegëve tanë atje në Gjermani preferojnë ta bëjnë transferin pa lift,
pasi edhe shumë pak më shpejt, mirë po edhe është preferencë e secilit, po edhe ju janë nesër për të t'ju vije raste të punoni atje. Kemi mjekë, por sa po të është shumë. Nëse je për shembull studente, Po. shembull i famë, Natyrisht. Po. Për femër po. Jashtë praktikës, që preferu tash me vazhdu të hotelit, edhe jena në gjendje gjithë një përgjithë që të më personalisht një gjendje tuja, më special të shumë. Juftaj në hotel rast edhe nëse do në gjenisu së kini një për pjesën aktiv. Për pjesë të tjera të teatrave,